Tu krisë pushka pa ja da, tu korrë deka krena në shkjatu se shndritshin n'qiell dy diella. Në anë prej t'lemit u kuq kjella. Kur pa mirë kja djel t'sharrue me marrë frymë si l'kin harrue, aman sot se ç'u tërbue. Orën nxurajt Karadakut, xur tagan ndryshkun prej gjakut e tu britë për si hari mrend sokolat malit zi, i ra vaut porsi duhia e mas tij e gjithë ushtria. Ah ka dalë bre zogu i shkinës Krisiosja në curt vraninës. Se ke dalun vat pa va, se në lëkë të zana shjetë ura, edhe në kama të botu que, me tagan dorë shtrengue, fille më ta orësh të shkue. Eh, moj zanë, po t'ishin deshun ata burrat kërleshun që ma të fort nuk i bën shkina, që ma të rrep s'i bën Turkina, ndoshta zot ndrue s'kish vranina, Por në qiell ndryshe kënonte shkrola. Se pa u ndeshun këta sokola britit madhe Preng Markola, dredho oso në xhebehane edhe drodho sokuka tu ngjit përpjet kasuka. I ra në dorë shkjau tërbum, 30 vram edhe qitum. O ata të lumë që e dhanë jetën, o ata të lumë që e shkrinë veten, që për mret të vend parve, që për nder e erz shqiptarëve derdhën gjakun tu liftue por si të parë tu panë punue. Let ju kjoft mbi vorr ledina, but ju kjofshi moti e stina, aklli bora serotina, e deshta të ketë mal ndoj zanë, e deshta të ketë ndet ujë e ranë, Dersa të shndrisin diell e hanë, ata kurrë mos u harrojshin kangën valle por u këndojshin. E ai gjak që duhet të jetë dikue, bano Zot që t'jes tu e vlue për me ia xe zemrën shqiptarit për ka gjuha vendit parit. Po vallë osja ku do t'jetë? Oso ku ka mos ka mbetë? Në xhebehane ka zatet. Ka zatet në atë kullë barotit ku ka ba emnin e Zotit se për gjallë nuk ka me lëshue shokët e vet për pa i pague 30 vrame dhe qitue. Kur pa shkjau se pushka meni, si ka vau, si ka liqeni, e se mbet s'kisht oso kuka me tjerë të vramë për jashta kesuka, Në xhebehane u turr atëherë. 100 vetë kcyn në kulm pullazit ma të përmendunit ka trimnia. Nja që ngjitën edhe mbi frëngjia, por ka gjobe në shpia thyme. Kristi osja të bosti ulani, mjenë cetini vojti zani, a ka dalë një kohë të vraftë zoti se këtu i thonë, oso baroti. Se s'ke pa shqiptar me sy që djeg vetin edhe ty, edhe zjarr i dha barotit, aman falë kjofshim zotit. Kur ka dhanë zjarr barotit, se që është dridhë vranina shkret, se që është hjedh kulla përpjet, qepra, tjegla, gure, trena, kam me trup e krahe krena, hije tym me flakë shkëndia, shimjen viri, i hodh duhia, eni, eni, more shkina. Eni, eni të vranina. Mbledhni vetën për shpat e pruhe u kortar të djemve tu. Edhe u thoni bijve tuj mas sodit, mos lakmojnë tokës Kastriotit se u bje shtrejt që besa zotit. Një si gjaku që ka derdh sot oso kuka nëpër ato suka, si për mret, si për vend të parve. Vlon se vlon ndër dejt shqiptarëve. Pra, pa u djegun flaktak zotit si oso kuka në kullë barotit, s'ka me era fisi shqiptarit në thojt pangishëm të gospodarit.